Si të duk paracitja futbolistëve të Superligës sonte me Kosovën kundër Izraelit? Zyba i jep të ritëm ndeshjes, ishte futbolisti kyç i ekipit i të tri areparteve, Delova pa asni gabim mund tem që ka fillu edhe për fundu ndeshjen, madje merte iniciativa dhe me fut topa në thëllësi dhe me i fut në zjarë Sulmusit që bëri me Krasniqin. E pon vetëm një pasim të Zybës kër e bëri të Rashica dhe ai tentimin i hudhjes në Sulm të Muriqit. Krejtën detajet cilat bëjnë të na dëshmojnë që këta futbolist janë të kalitur dhe të pa diskutushëm në përbërjen e partë Kosovës. Edhe ata që nuk kanë luajtur sonte, lojtarët kryesorë që kemi, kapiteni që ka mungu për mua pa arsyeshëm dhe pa justifikueshëm. Edhe Zhegrova, kushdo që kthehet, kushdo që është në formë këta lojtarë, këta dy, sidomos se meritojnë patjetër me luajtë edhe Zyba, edhe Delova. Krasniqi, u pa që është ndeshja e parë, në disa gabime i mungon, në disa raste i mungon të vetbesimi, por megjithatë një paraqitje fantastike e tij, me që është debutimi në një ndeshje garuese, madje kualifikuese, kështu që not fantastike edhe për atë edhe vërtet, kjo është pasunia më e madhe se i kemi tre lojtarë të së ardhmes të dëshmuar, të verifikuar dhe që dëshmuan me angazhim fush dhe me kontribut që munden me lutë dhe me llogarit 100%.